Gjatë qëndrimit të saj në portin e Durrësit, mediat patën mundësi të vizitonin ambientet e Anijes së rojës bregdetare turke, CSG Umut. Gjatë fjalës së mbajtur para mediave, kapiteni Anijes Kynej Kara deklaroi se Anija ka vetëm një vit që është prodhuar dhe porti I Durrësit është I pari porti huaj që ajo viziton. Turkish Coast Guard Umut is the newest addition to the Turkish Coast Guard Guard fleet. Anija TSCG Umut është anija më e re që është bashkuar flotës së rojës bregdetare turke. She is only 1 year old and she is built in Turkish shipyard. Anija është vetëm një vit e vjetër dhe është prodhuar në Turqi. Emri Anijes Umut pra është domethën shpresë dhe ne urojmë shpresë për të gjithë marinarët dhe për të gjithë rojës bregdetare që ndodhen në Turqi. Sipas kapitenit, qëllimi I vizitës në Durrës është zgjerimi dhe përforcimi I marrëdhënieve midis flotës detare turke dhe asaj shqiptare. We are here to enhance and strengthen our friendship and partnership. Pra jemi këtu me për të bashkëpunuar me kolegët tanë për të ndryshuar për të shkëmbyer eksperiencat tona në fushën e kërkim shpëtimit, në mbrojtjen e marinës, në mbrojtjen e detit, në detin Mesdhe. I pyetur për rolin e Anijes së rojës bregdetare në luftën kundër emigrimit dhe trafikimit të palishëm të personave, Kynej Kara theksoi se roja bregdetare turke po ndërmerr një luftë të ashpër për të ndaluar këtë fenomen. Kështu vetëm brenda vitit 2013 janë ndaluar 7500 emigrantë të jashtëlishëm. Anija roj bregdetare TCSG Umut ka qenë e hapur për publikun nga ora 10 deri në orën 12 në ditën e fundit të qëndrimit të saj në portin e Durrësit.